jemi në studio të nderuar shikues, do të ndjekim në këto momente vizitën e kryeministrit Edi Rama në poliklinikën e rikonstruktuar në qytetin e Lushnjës, si shoqëruar edhe nga Ministria e Shëndetësisë. Nga kontrolli mjekësor bazë për sa i përket kapjes në kohë të smundjeve, sidomos për diabetikët. Nëse dikur ne punonim mjek infermier për të informuar pacientët, tani janë pacientët ata që vinë tek ne dhe thonë doktoresha, më mirë dera dhe check-upit, do ta bëjmë tani. Janë shumë të ndërgjegjësuar. Po ishte një fazë e vështirë, ishte vërtet e vështirë. Luftë kundër, plus që edhe tradita nuk është se ne jemi popull që e lajmë makinën çdo ditë dhe për trupin kujtohemi kur fillon edhe bën kolpo, po faktikisht tani ka ndryshuar shumë mentaliteti edhe kjo është rëndësishme dhe plus ulen shumë kostet e familjeve, ulen kostet e spitalit, ulen kostet e shëndetit. Ua, që e qërë më gëtë? Sa kësa është? Dhe mori porusin, erdi me parat për vete kjo. Si ka emrin? Jo, emë shumë për kënaqër me shërbimin ka të shumë. Edi që? Do bësh vaksinën? Ja, do peshoj. Do peshojsh? Pa. Që do peshojsh? Edhe do verifikojmë kalendarin e vaksinimit për Rampën edhe për të gjithë bebat që vinë. Kur i ka ditën? Këto vit kemi filluar verifikimin në shkolla. Pra gjithë fëmijët që konstatohen që nuk e kanë realizuar vaksinën, për arsye të prindërve që mund të janë po dhe për arsye të reaksionit, në një reaksion që do të mos e të sumë qëmërisë dhe bëhet që të mëmon. 8. Shko mirë si? Pa. Mirë sa? Me 10. Ne kemi edhe një lajm kryeminist për vaksinën e rotavirusit. Nga 1 tetori, 30.000 fëmijë, të cilët do të kenë mundësi që të realizojnë 3 herë në gjatë muajit të 2, 4 dhe 6 vaksinën e rotavirusit. Sikur se i familjeve dhe 3 milion dollar, sepse një vaksinë e rotavirusit kushtonte 100 dollar, ndërkohë që nuk ishte në kalendarin e detyrueshëm, por thjesht në kalendarin. Tashmë është vetëm nga 1 tetori. Dhe gjithë pa mamër se në vendin atë të qovi për natë në televizor. Po Ukrajë gjithë pa mamër. Mirë për Ilini ka? Ja e re, duke të qëta. Alë për gjam. Ja e re, duke të një vendi qëka. Shumë mirë, e ka bërë shumë mirë. Më mirë se për para. Më mirë se për para, pa të shumë mirë. Po e ke për shumë mirë. E ke për hajtë buku që i sveme. Atëre, në katë parë kryeministër, marim analizat, merët gjakut të mos të mundohet pacientit me arbi deri lartë, përpunojnë këtu dhe shkojnë në laboratorin biokimike të i bëjmë në spital. Analizat bazë të urinës dhe të gjakut të bëjmë këtu. Edhe po përgjitit këtu. Dikur kjo ka qënë jo funksionale, fare. Dhe pacientet dhe gyroheshin, merrin nga në rekomandime dhe shkonin në spital me radhë gjata, radhë kujtjesh. Në Lushnjë kemi edhe 3 qendra shëndetësore që rehabilitojnë, kuadër programit të 100 qendrave. Doktoresha e smundjeve infektive, në fakt është përzgjedhur përmes portalit, Mjek për Shqipëri. Si. Ndërkohë që portali është një instrument jo vetëm i mjekëve, po infermierëve, që tashmë duke futur edhe në ligj siguron standardet më të mira. Infermierët kanë filluar të testohen nëpërmjet sistemit elektronik qendrës së kombëtare të prodhimeve, kështu që është një sistem shumë i monitoruar, i kontrolluar, transparent dhe meritokratikuar. Dy mjek. ORL punohet edhe në poliklinik, punohet edhe në spital. Kemi mbi 30 vizita në ditë. Në poliklinik. Themi që Lushnja ka përmirësuar shumë dhe standardin e kirurgjisë, sepse ka centralin e sterilizimit, i cili mbulon edhe fjerin dhe beratë. Tani sfida është të bëjmë në spitali. Sfida është të bëjmë spitali, po ta mirë administrojmë, do bëjmë një projekt që të bëjmë vetëm një godim për spitalin, mos e kemi shumë të shpërqëndruar. Pediatrinë e mbyllë, do fillojmë me ginekologjinë dhe do vazhdojmë. Keni ndjekur vizitën që ka kryer kryeministri Edi Rama në Lushnjë, në poliklinikën e rikonstruktuar, i shoqëruar edhe nga Ministria e Shëndetësisë, ndërkohë do të shkëputemi këtu.